Më 24 tetor 1924, Gjermanët lanë Korçën të e shku e në drejtim të Bilishtit, për me mbrit në Bitol në Jugoslavi, me marë trenin për në veri. Një makinë Gjermane me 16 ushtaru prish dhe undal pa kilometra larë Korçës. Bëri rrugës rinin brigata e 2 të 920, që shulmuen me furi mjetin ushtarak, u vrame njëherë partizani Nazmi Gaba dhe u plagosin shumë tjerë. Ma në fund Gjerman të mundën, mandej 3 brigadat partizane hyn triumfuese në Korçë, në krye e cte Bekir Baluku. Me njëherë partizanet nëzorën me forcë prej spitalit civil të gjithë të smurët, pa njëftue as pak drejtorin, doktor Polenën, dhe mbushën spitalin me partizanë. Me njëherë qytetarët korçarë mbyllën në përshpia prej frike, por andej ka darë ka një tur me dehun prej rrët 3.000 partizanës e partizanës filloi me gërsit në dërdyrët e qytetit e aty në gjvononin me i hapi gjuënin ndojnë breshri automatiku. Dy shok partizanë më kishim premtue se kur qliroj korçat do të festonim së bashku. E kështu të dehun erdhen me marë e me mbajt fjalën e partizanit. Do të shkojmë thanë tek një familje pasun, tek avokat Kondi. Avokati kishte një shpit mirë, shumë, e na priti me mirësjellje bashkë me zojin e ti. Shokët nisën me quve gotat e rakise filluan me folë, duhet thanë se sa të mira do të kishte populli me qeverin e re, e se ato të mira nuk i përkistin të zotit shpis, pse regjimi komunist kishte nevoj për avoketar. Përfunduan tue eftue avokatin me ndrue profesion sa më shpejt. A i një gjonë të pa bza, e duke i se nuk i mërë të pirë një mënd fjallë të tyre. Atërë shokët kërkuen me njoftë antarët të tjerët familjes, dolën dy vajzat rrëth 20 vjeqe, brune me kacurella, të veshura në mënyrë shumë elegante, me ereja për shneti dhe më foli frëngjishte pak italisht, tu e i njëru e krejt shokët të mi, vajzat jetër rinte në një kandë pa folë me askanë. Kështu shkruan mjeku italian Franco Benanti në librin e tij të kujtimeve La Guerra più lunga, Albania 1923-1928, botuan vitin 1966. Fragmentet të cilët i ka sjell autori Ardian Dreca nga publikimi Albanovo Online janë histori trishtuese që sjellin të vërtetat panjohura për shqiptarët. Çlirimi do të sjellë me vete dy arrestimet një pasnjëshme për doktorin italian. Akuzat randa që rrezikojnë me quhet drejt pushkatimit. Do shta sot në një prej bive dhe nipave të aty në partizanve, që a i përshkruen aq me gjallni me pendën e ti, hanë thonjë të duarve të e mendue se sa mirë do të kishte qënë, po të ishte pushkatua atëherë mjeku italian Benanti. Por jetë e njerëzve është e çuditshme. Benanti shtoi dhe shkroi kujtimet e veta. Një ditë, kurse po komunistat e kishin lurue prej burgut dhe prej akuzës si spiuni Vatikanit, Benanti ti paraqitet një oficer partizan që shtire i si smur, pse nuk donte me shkue në frontin kundër provokatorve grek. Benanti e demaskon dhe nuk pranon me shpal të pav. Atër partizani tri me gjuen me pushk prej natit Benantin dhe e plagos rand në kam. Jemi në qërshor 1928, kur Benanti ti e pedleja me ukuruen Beograd. Ky ashtë hapi parë drejt liris, bas pak javë që a imbri në Romë. Lufta kam baru e dhe për ta. Nga kujtimet e doktorit italian mësojmë se partizanët nuk janë gjithnjë të dashtun prej popullit, biljas në zonat e jugut, si në Malakastrën Skrapar. Nuk ka një moralitet të lartë, vrasin shok të plagosun, kur këta bahen penges për marshimet e detyrueshme, pushkatojnë robë, të vjedhin teshat e trupit të shtarve italian. Edhe të mja taktiku shtarake që kanë, se me imësue Vukmanovic Tempoja apo Stojnici ashtë tokata e fuga, si kaçak, dezertimet me styri janë qunta, vrasin civila shqiptarë para prezalje. Historiografia komuniste e postkomuniste që ashtë paka shumë e njëjt, i kam fsheh këto fakte, ajo ka idealizue luftën nacional shqiptare, deri në atë pikë sa me e batë pa besueshme, lindë pyetja, dërë ata 28.000 dëshmorë, a janë numruë edhe të plagosunit janë pushkatue prej vetë partizanve, do shtat e janë dyherë dëshmorë. Dëshmojnë tradhtin dhe zemërligësin e shokëve të vetë. Sigurisht mes partizanëve duhet kishte edhe i numër të konsideruesi shumë kriminelesh, ordiner dhe sadista, për i cilve dolen mandej mas lufte hetuesat, komandant të ndjekjes, drejtorat e bujjeve, kryetarët e degve, që s'la një pa banë në popullin shqiptar. Sot pas shumë dekadash mund themi me sigurin nja, barimi luftës botnore solin pushtet tek ne fundrinat e kombit. E vërteta e se robrit italian në Shqipëri u kej trajtuan, kryesisht nga forcat partizane dhe drejtuesit e tyre. Si pas autorit Kastriot Dervishi, cili u referohet arkivave historike, Gjelal Staravecka u arrestua në fund vitit 1926 në Itali. A ju mbajti Burgosur si një ndër përgjegjësit e ekzekutimit të robërve italian në tetor 1923.
Procesi në Itali u çel në mars 1952. Gjykimi mbaroi në vitin 1955. Starabeska u dëbua nga territori italian, duke ju lënë vetëm koha e paraburgimit, ndërsa Kadri Hoxha u dua në mungesë me burgim të përjetshëm. Interesant është fakti se në vitin 1962 nuk ishin gjendur eshtrat e karabinierëve të vrarë në vendin e pretenduar. Antonio Fernando Guida, ndër të tjera, shkruan: "Rezultoi se nga sendet me vlerë që kishin, ora e kolonel Gamucit me monogramin ju dërgua Enver Hoxhës, aso kohë komisari përgjithshëm i ushtrisë partizane në gjithë Shqipërinë, dhe sot është kreu i qeverisë mizore aktuale në Shqipëri. E jam i sigur që edhe sot e mban këtë post." Në relacionin e zëvendës prokurorit të Republikës së Romës të 20 janarit 1950, lexohet se Gjelal Stanavecka ka deklaruar tekstualisht: "Pas dy orë shetësje me karabinierët u ndam në 5 grupe dhe pasi i zhveshëm dhe i lam lakurit, i kemi vrarë. Edhe tun kam vrar 17 karabinierë." Ja dhe relacionit drejtuar drejtorisë agitropit në Komitetin Qendror për Zhvillimin e Gjykit. Në muaj mars, legata jo në Rom njoftoi duke u informuar nga shtypi se më 8 mars u qelë në Itali gjyqi kundër Gjelal Staraveckës, me akuzë se ka vrarë në Shqipëri 200 karabinier italian, bashkë me komandantin e tyre, kolonel Gamuci. Si pas akt akuzës, në cilën akuzohen direkt për vrasjen e karabinierve Gjelal Staraveckës dhe Kadri Hoxha, gjyqi italian ka pasur për qëllim të sulmoj lëvizjen tonë nacional qirimtare dhe shokët Mehmet Shehu dhe Mishlim Peza. Gjatë seancave të gjyqit, Gjelal Staraveckës është munduar t'ja hedhë fajin për vrasjen e karabinierve Kadri Hoxhës, dhe më tepër ky person është përmendur si në gjyqje dhe në shtypin reaksionar. Në gjyq kanë dalë dëshmitarë që kanë deponuar se Staraveckës ka bashkëpunuar me gjermanët. Si dëshmitar mbrojtës të Staraveckës kanë dalë Xhemil Dino dhe Qazim Ulleti, të cilët janë përpjekur t'ja hedhin fajin Kadri Hoxhës dhe udhëheqësve të tjerë komunist, por se duke mos përmendur emra. Legata jo në Rom na kërkoi mendimin tonë me qëndrimin që duhet të mbante shtypi i Partisë Komuniste Italiane për këtë proces. Njëkohësisht më kërkoi edhe biografinë e Gjelal Staraveckës. Në gjykin e zhvilluar në Itali, Gjelali deklaroi: "Për pushkatimin e karabinierëve dhe oficerëve tyre u okupua Kadri Hoxha duke përdorur batalionin tim. Karabinierët dhe oficerët e tyre ishte e nevojshme të pushkatoheshin në fshetësi të madhe. Pse në atë qendër të quajtur Zdrajsh, Kadriu kishte grumbulluar një shumë të konsiderueshme armësh dhe municionesh, që ishin pa tjetër sasit mjaftueshme për të armatosur një brigadë, dhe nga na tjetër kishte një sasi shumë të vogël partizanësh, për balë 20 herë më shumë italianësh, të cilit pomësonin pushkatimin e bashkadetarve tyre, të karabinierve. Madje ata do të dyshonin edhe mbi fatin e vetë, e me qenë se nuk ishte e vështirë, nga numri pakti partizanëve të shkaktonin kryengritje, ishte nevojshme i pushkatimit mbahi sekret. Këto janë të vërteta tronditëse që ju duhet të njihni. Faleminderit.